Magjike, Hana nuk e keni par asnjëherë kështu. Shpesh fotografët na ofrojnë pamje nga më magjike gjatë shkrepjes së tyre të Hanës. Ndryshe nga kolegët e tij, një kameraman nga Kalifornia ka realizuar një fotografi perfekte të Hanës duke kombinuar përmes kompjuterit 50.000 shkrepje të realizuara gjatë natës. Nuk ishte se të ndodhte ndryshe. Ky rezultat përfundimtar ishte një super fotografi me madhësi 81 megapiksel që tregon Hanën më qartë se kur. Në vend që të përdorte pajisje të shtrenjta, Andrew thjesht vendosi dy aparate fotografike normal për të fotografuar pjesë ndryshme të Hanës, ndërsa më pas i bashkoi në kompjuter. Rezultati ishte fantastik, pasi foto finale ka një rezolucion gati 3 herë më të madh se televizorët e fundit.